Biblioteka e vjetër e kryeqytetit, tashmë qendra më e re e librit Sotir Kolea, do të jetë hapur për të gjithë studentët, lexuesit dhe studiuesit, të cilët do të mund të kenë qasje ndaj librave të rrallë, të rezervuar e të pazbuluar, shumica pjesë e bibliotekave personale të konfiskuara gjatë komunizmit. Kryeministri Rama, i shoqëruar nga ministra e Kulturës Elva Margariti dhe drejtori i Bibliotekës Kombëtare Piro Misha, vizituan këtë njësi restaurimi të fondit të Bibliotekës Kombëtare, e cila do të shërbejë edhe si një qendër kulturore moderne, multifunksionale. Kjo do jetë një hapësirë për të gjithë studiuesit e huaj, për të gjithë studentët shqiptarë dhe mbi të gjitha edhe për vetme, sepse vetë biblioteka këtu ka zbuluar fondet të rralla. Të pazbuluara më parë, ka qenë tërmeti ai që na bëri që të fillonim edhe të merreshim ato periudhën e gjatë të mbylljes. Stafi i bibliotekës është dedikuar totalisht për gjithë risistemimin e librave. Në një sallë të posaçme gjenden pajisje të teknologjisë së lartë e moderne, të cilat do të ndihmojnë në konservimin dhe aksesimin e librave online. Po bëjmë këto biblioteka të rikrijojmë, që është shumë e rëndësishme, sepse janë të vjetra mira libra këtu për të restauruar. Qendra Sotir Kolea mban emrin e një personaliteti të kulturës shqiptare, i cili si drejtues i Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë gjatë periudhës 1928-1937 dha një kontribut të veçantë në hedhjen e bazave të bibliotekonomisë në Shqipëri, si dhe për pasurimin e koleksioneve me materiale albanologjike. Tu që bëhet si veshje mureve. Kemi pa fund.